E pash si një protest masive, një protest e cila kishte akumuluar dhe atë mlefin ose reagimin ndaj keqeverisjes në këndvështrimin tim, duke parë qytetarë të thjeshtë aty në protest, njerëz cilët besojnë te kauza opozitare, popull opozitar. Mbas një kohë të gjatë për çarje të Partisë Demokratike, arriti që mendoj me superim dhe nëpërmjet bashkimit të fraksioneve, një pjesë të fraksioneve të marri shumë njerëz. Analisti Erd Murati është me ne në komunikim të drejtë për drejtë në Skype. Erd, të përshëndes. Përshëndetje. Si e keni par ju zhvillimin e protestës në këtë ditë të sotme dhe nëse patin ndonjë dallim për sa i përket edhe takimeve që ka pasur poshtë shtëpisë së zotit Berisha, duke qenë që ka qenë një protest fjalimesh? Shkoni, kjo është një protest me pjesëmarrje të konsiderueshme, pra un kam përshtypjen që organizatorët e kësaj proteste kanë arsye për qenë të kënaqur të paktën në një vështrim të parë nga pjesëmarrja e saj. Është një protestë që në një farë mënyre është një skenar ose një film që ne kemi parë më herët, pra është një protestë e cila pritet të zhvillohej në këtë formë, sepse Partia Demokratike dhe opozita na ka mësuar që të zhvillohej protesta të tilla. Është një protestë në një element të saj atipik, sepse mos gaboj Berisha për herë të parë flet në një videokonferencë në një farë mënyre, në videoprojektor dhe nuk është pjesëmarrës pra në protestë, por flet nga rreth i shtëpisë. Sigurisht që në fjalën e tij Berisha u kujdes të specifikoj situatën e tij personale, duke thënë që betejë ime dhe lufta ime nuk është për të, domethënë për të mbrojtur fëmijët e mi ose për të mbrojtur veten time, por në farë mënyre për të mbrojtur fëmijën jo biologjik që është Partia Demokratike. Pra unë besoj që kjo protestë, çdo protestë tjetër shpreh vullnetin qytetar në farë mënyre dhe kam përshtypjen që organizatorët e protestës kanë arsye për të qenë të kënaqur nga numri i pjesëmarrësve në këtë protestë, patjetër që synon të jetë të jap një mesazh, një demonstrim force kur ka mbetur rreth një vit nga zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Pra synon në një farë mënyrë tregoj që opozita është e bashkuar, por synon patjetër që të ngacmojë edhe nervin opozitar të elektorit, cilin Berisha u kujdes se ta specifikoi që duhet të jetë më aktiv dhe të mos qëndrojë pasiv në jetën politike dhe sociale. Ndonse në artikulimet e tyre qëndron në të paktën në të gjitha protestat rrëzimi i qeverisë, po a mund të rrëzohet qeveria përmes fjalimeve dhe kësaj proteste që ne pam sot, nëse edhe ato që do të pasojnë do të jenë të ngjashme? Shiko, unë nuk besoj që ka pasur një, po themi, një iluzion nga ana e pjesëmarrësve në protestë që qeveria do të rrëzohet sot, pavarësisht se oratorët në fjalët e tyre kanë thirrur Rama Ika dhe vetë protestuesit. Po ta shohësh Berisha në një farë mënyrë e latë kuptohet që ky është vetëm fillimi i një stine protesteve. Pra tha që ne përurojmë sot tha përpjekjet tona të reja për të garantuar zgjedhje të lira të ndershme. Pra në një farë mënyre foli për nisje të një aksioni të ri politik dhe jo për përfundimin e tij. Sigurisht që besoj që edhe askush nga ne nuk ka pritur që qeveria të rrëzohet me një protestë. Në fund fundit ne e dimë që nëse mund ndodhë rotacioni në një vend demokratik, po themi, pavarësisht se opozita pretendon që ne jetojmë në një regjim pak nga pa formale, ne jemi në një vend demokratik që zhvillon zgjedhje. Unë jam i bindur që edhe vetë Berisha por edhe pjesëmarrësit e tjerë në protestë në një farë mënyrë vështrojnë dhe shohin nga zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe synojnë t'japin mesazhin që janë bashkë edhe janë në një farë mënyrë faktor që duhet marrë parasysh. Berisha tha që nuk do të ketë stabilitet në vend derisa të garantohen zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Se çfarë nuk kupton ai me destabilitet si një mjet për të arritur zgjedhjet e lira dhe të ndershme, mbetet për të parë në muajt dhe në javët e në muajt në vazhdim. Por unë besoj pra që kjo nuk do të jetë protesta e fundit e madhe që organizon opozita para zgjedhjeve të vitit të ardhshëm. Qartë, rëndësi si ke parë fjalimin e Sali Berishës, të paktën aq sa ne patëm mundësi të ndiqnim, edhe ndoshta marrim shkasa edhe nga fjalimet që ai ka mbajtur gjatë gjithë këtyre ditëve, që në momentin që ka qenë në arrest shtëpia. Po mendoj që fjalimi i zotit Berisha është në vazhdon e gjithë retorikës ti disa mujore, përsa i përket dhe pjesës së prokurisë posaçme dhe masës ti sigurimi dhe mënyra se si është organizuar i gjithë procesi dhe komunikimi që është bërë i kësaj mase. Gjithashtu dhe një inkurajim për gjithë opozitarët, për gjithë ata njerëz cilët
mendojnë që janë të keqeverisur, janë në pozita jo të favorshme referuar pushtetit dhe mënyrës se si po qeveriset Rama. Gjithashtu shoh dhe një frym deri diku bashkimi, jo vetëm te fjalimi i Zotit Berisha, por dhe te fjalimi i personazheve të tjerë të cilët folën para ti, antarëve të lartë të Partisë Demokratike, të cilët në një farë forme i dhanë mesazh bashkimi partisë, duke qenë se prej 2 vitesh tashmë, mbas edhe më tepër, kemi pasur një frym përçarje dhe jo frym bashkimi. Kështu që mesazhi ishte i qartë, u pa dhe nga mënyra se si u qasën njerëzit, pra si u afruan në këtë protest, dhe vazhdimi protestës, vazhdimi kësaj fryme, mendoj do jetë pozitiv, kjo ishte edhe përmbyllësja e çdo folësi aty në këtë protest. Vazhdimësia e protestës, vazhdimësia e kundërshtimit regjimit dhe një çësie tjetër për të bërë opozit. Pra duhet një opozit e cila tjetë shprezdonse, tjetë gjithë përfshirëse, pra të përfshi dhe atë elektoratin ngrit, përfshi dhe individ të cilët janë pasiv, janë më pak të interesuar, por që mendojnë njësoj si opozita vendit. Erla, ishin më të bashkuar opozitarët në këtë protest, paktën nga jo që pam edhe ndoshta në fjalimet e tyre, në qëndrimet, nëse kishin të sinjë të slinë. Nëse krahason me situatën 6 muaj më parë, ose 1 vit më parë, ose nëse kujtojmë 8 janarin e 2 vite më parë, kur 2 grupimet brenda Partisë Demokratike morën hundë dhe shkopinjt, njëra palë dhe pala tjetër blindoj me çelik, me hekur selin e Partisë Demokratike, situata është më e mirë. Pra, përsa i përket strukturave të Partisë Demokratike, grupit parlamentar dhe forumeve kryesore, duket që ka një lloj unifikimi, megjithatë unë besoj që kriza në opozitën në tërsi vazhdon të jetë reale për shumë arsye. E para, Partia Demokratike zyrtare, pra drejtuar nga formale, po themi drejtuar nga Luizim Basha, është një fraksion në fund-fundit brenda opozitës i cili nuk mund të anashkalohet dhe në fund-fundit mund të jetë vendimtar për humbjen ose fitoren e opozitës në zgjedhjet e ardhshme. Pra sado i vogël dhe sado i parëndësishëm të duket nga pikpamja numerike faktori Basha, sigurisht ai nuk mund të ignorohet krejtësisht. Ajo që më bëri mua përshtypje sërish ishte edhe mungesa dhe kryetarit Partisë Lirisë, zotit Meta dhe zonjës Kremadhi në këtë protest. Një lajm i mirë, nëse do thoja, për opozitën është fakti që zonja Tabaku dhe zoti Rushaj në një farë mënyrë zgjodhën të ribashkohen në opozitës, sepse ne kemi parë që zoti Rushaj ka lënë mandatin, po të paktën kemi parë që zonja Tabaku është kujdesur që të ketë një distancë, po themi pothuajse e barazërguar nga dy grupimet kryesore që janë Basha dhe Berisha. Por pa diskutim, kjo është edhe një lloj testi për këto dy grupime, po themi që është ai i zotit Berisha dhe ai i zotit Bardhi, të cilët kanë vetëm pak javë, të cilët që janë ribashkuar, po themi, në këtë aksion politik. Pavarësisht se protesta, unë them që për opozitën mund të cilësohet e suksesshme. Besoj që vetë Berisha dhe tjerët janë ndërgjeshëm që ajo është e pamjaftueshme për ta bërë të konkurrueshme opozitën. Më bëri përshtypje edhe si diçka tjetër, si një ndjekës për të paktën 2 dekadash i protestave të opozitës në këtë vend. Gjuha e Berishës, por edhe e oratorëve të tjerë, ishte disi më e lëmuar, po themi, dhe më e kujdesshme në krahasim me protestat e mëparshme, dhe kishte edhe element të paraqitjes së alternativave ose të konstruktivitetit. Pra, po flas për disa premtime para elektorale, po themi ose elektorale që zoti Berisha bëri në këtë protest, siç është dyfishimi i pagave ose dyfishimi i pensioneve ose konfirmimi i taksës së shesht prej 10%, dhe kjo në një farë mënyrë konfirmon dhe atë që thash pak më parë që ne në një farë mënyrë kemi hyrë në një atmosferë elektorale, dhe kjo protest zhvillohet patjetër me sytë ose me mendjen tek zgjedhjet e ardhshme të parlamentarë pra të vitit 2025. Ka mbetur vetëm një vit pra nga këto zgjedhje, dhe në fund-fundit partitë e mëdha duhet bëhen gati, jo thjesht një muaj para, por disa muaj para, pra duhet jenë gati duke përfshirë strukturat, duke përfshirë listën e kandidatëve por deputet dhe burime të tjera të cilët janë nevojshme për të qenë konkurrueshëm në zgjedhje. Pra ajo që më bëri përshtypje në retorikën e Berishës, sepse ne dëgjojmë përdit Berishën që flet nga balkoni i shtëpisë për komplot ndërkombëtar, faktorin me Gonigal, faktorin Soros, ai përmendi edhe sot, por më bëri përshtypje që kishte pra edhe këtë elementin tjetër, pra karshi, po themi, etiketimeve, kritikave dhe akuzave të cilat ai është mësuar të lëshojë me bollëk. Kishim edhe këtë anën tjetër që u përpoq të bëjë disa
një apel, po themi edhe të ashtu quajturit elektoratit gri, edhe të bëjë disa premtime elektorale që mund të ngacmojnë jo thjesht ata militant ose mbështetës, po themi, të qëndrushën Partisë Demokratike, por të dalë për te i kësaj fashe të mbështetësve të Partisë Demokratike dhe t'i flasë dhe njerëzve, sepse në fund-fundit njerëzve, po themi, që janë, nuk janë të deklaruar politikisht, sepse Berisha është i ndërgjeshëm që përfituar zgjedhjet e ardhshme parlamentare, nuk mjafton që ai të konsolidoi pozicionin si drejtues i opozitës, sepse në fund-fundit Garë nuk e ka me Lulzim Bashën ose me faktorë tjerë të opozitës. Berisha ka 12 vite, 11 vite në opozitë, dhe nëse synon të jetë i konkurrueshëm, dhe të ketë, po themi, një lloj peshe specifike dhe të garojë, të rivalizojë me Partinë Socialiste të Edi Ramës, ai duhet bëjë edhe premtime të tilla. Dhe unë këtë e vlerësoj si një element pozitiv në protestën e sot. Redi, ishte një protest të opozitës një zëri, apo ishte protest e Sali Berishës? Jo, më duk me më shumë element, duke marrë dhalë atët përveç Zotit Bardhi, cili është faktori rëndësishëm, mendoj, jo vetëm brënda grupit Partisë Demokratike, grupit parlamentar, por dhe brënda Partisë Demokratike vetë, duke qenë se ka pasur dhe ka pas drejtu gjithë strukturat e kësaj partie, por gjithashtu dhe aleatët, pavarësisht se si janë të gjithë aleatët, ata kanë një ide, kanë shfaqur disa herë, pra për të pasur një federat, për të pasur një front opozitar të bashkuar, dhe kjo i bën mirë, pra qasja tyre në këtë protest tregon një lloj bashkimi. Zoja Tabaku gjithashtu, Zoti Rushaj, Zoti persona të tjerë të cilët kanë qenë eksponent të Partisë Demokratike, të cilët vinë dhe bashkohen, një proteste. Është mirë, si që tha Zoti Murati, që kemi gjuhë që i drejtohet dhe individve për te Partisë Demokratike, për te votuzve tradicional të djathë. Pra, mbas gjithë saj përçarje, lufte, konfliktit të brëndshëm, mendoj që vetë opozita ka reflektuar dhe me bashkimin e ri, pra me ardhin e Zotit Bardhi, që duhet t'i flasi një qytetari ose një votusi i cili do alternativ, do politik bërje. Gjua ishte më artikuluese dhe më e butë. Ka interesa ekonomik, ka interesa të drejtë për drejta për të pasur një jetes më të mirë, qeverisje më të mirë, dhe e vetme mënyrë është me këtë gjuhë për të afruar alternativ, për të afruar shpresë në mënyrë që të bashkohen dhe njerëz tjerë për një alternativ, gjithmonë për alternativ, sepse një demokraci nuk mund të funksionoj vetëm me një partim pushtet, sepse është mandati tretë i kësaj qeverisë. Zoti Murati, ju e cekët pak që në këtë, le themi, arenë politike nuk mund të lihet jashtë Zoti Basha. Pse nuk shkoi ai sot në protest, dhe si Basha ashtu edhe Zoti Meta, e cekët pak më herët që ata munguan, nëse mund të na argumentojmë se pse munguan në këtë protest të rëndësishme? Shiko, përsa e përket Partisë Lirisë, ajo kishte përfaqësuesit e saj aty, që është deputeti Arisa Gjigjo dhe Tedi Blushi, Agim Nesho, pra drejtuesit e partisë ishin, dhe unë duhet besoj pak në arsyen formale që është dhënë që Zoti Meta dhe Zoja Kryemadhi kishin, po themi, impenjime të tjera, personale ose jo, unë nuk e di, por nuk besoj që ishin qëndrim politik, pra, sepse nëse do të kishin bënë me një, po themi, një divorcë përfundimtar, atëherë nuk do të ishin as përfaqësues të tjerë të Partisë së Lirisë, po sigurisht nuk mund të spekuloj në këtë pikë, për sa kohë edhe në daljet e tyre publike, Zoti Meta e ka mbështetur protestën e opozitës, pra nuk mund të them që nuk e ka mbështetur. Kurse për sa i përket Zotit Basha, sigurisht që arsyet e tij janë krejt të tjera. Unë besoj që në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, po themi, fokusi i fushatës elektorale, i kritikave, i akuzave nga ana e Zotit Basha nuk do të jetë drejtuar më shumë Kashi Ramës, por besoj Kashi Berishës dhe gjithë grupimit të tij dhe mbështetësve të tij, sepse unë kam përshtypjen që Zoti Basha është i ndërgjeshëm që mbështetja e tij elektorale, mbështetja e tij popullore është e pamjaftueshme për të rivalizuar me Edi Ramën, është e pamjaftueshme që edhe shifrat e, po themi, numrat e 14 majit, e zgjedhjeve të fundit të pushtetit vendor, ku Partia Demokratike Zyrtare kandidoi dhe nuk arriti të fitojë asnjë bashki, e tregojnë këtë. Pra, unë besoj që Basha do të synoj një luftë brenda llojit, po themi, për në përpjekje për të dobësuar PD-n jo zyrtare, po themi kështu, PD-n e Berishës, dhe duke u përpjekur për të qenë ai përfaqësues në parlamentin e ardhshëm. Besoj që Berisha dhe Basha janë divorcuar politikisht në mënyrë përfundimtare,
Pra unë besoj që bashkimi në këtë pikë është i pamundur dhe në fund fundit teorikisht nuk ka asgjë të keqe që secili të ecë në rrugën e tij, të krijojë partinë e tij dhe të provojë veten e vet në zgjedhjet qoftë ato të pushtetit vendor dhe qoftë zgjedhjet parlamentare. Pastaj nëse zoti Basha do të zgjedh të mbajë një pozicion opozitar apo anti-opozitar, kjo mbetet për të barë në javët dhe në muajt në vazhdim. Por për të qenë sincer, deri tani, kritikat e Bashës dhe grupimit ti kundër Edi Ramës dhe kundër kësaj qeverie, kanë qenë pothuajse barabarta me kritikat dhe akuzat ndaj grupimit të Berishës. Pra në një farë mënyre, është disi pa qartë ky pozicion nga pikpamja politike qartë. Që po mban Lulzim Basha, ai edhe personalisht po ta shihni, nuk është një politikan aktiv, ashtu siç do duhet ishte një politikan i ri, i cili synon të ketë një rezultat pozitiv në zgjedhje. Po çfarë po e nxit që ai të ketë këtë sjellje politike momentale? Shiko, zoti Basha më mbani mend pak muaj më parë u vot besua si kryetar i Partisë Demokratike Zyrtare, pra në një farë mënyre kur ti votohesh në kryet një partije politike, ti shpreh vullnetin për ta drejtuar atë parti për të qenë aktiv në një farë mënyre. Me shaka do të thoja që zoti Lulzim Basha duhet ishte personi që duhet lutej për të marrë pjesë në, po themi, në studio televizive, për të dhënë intervista, ndërkohë që ai ka vendosur të mbajë një rol pasiv. Sigurisht që bën takimin e tij në Shqipëri, nuk është për të mohuar, por nga ana tjetër është krejt ndryshe ajo që në pritet nga një drejtues i një partie që është në opozit. Pra po ta shihni nga pikpamja e aktivitetit politik, është më aktiv Berisha, i cili në fund fundit nuk ka asnjë. Edhe nga dritarja madje. Është në pesë shtëpie sesa Lulzim Basha, i cili fjala vjen nuk e mbaj mend kur e ka dhënë intervistën e fundit për një televizion. Pra në një farë mënyre Basha po qëndron pasiv në pritje të zgjedhjeve të ardhshme të vitit 2025. Sigurisht që pavarësisht ai është faktor sot për sot në parlament, sepse ka 10 ose 12, ndoshta edhe më tepër mbështetës, pra deputet, pra nga pikpamja e aktivitetit politik parlamentar, ai mund të jetë faktor dhe unë besoj që do ta shohim atë si faktor edhe në gjatë hartimit dhe miratimit të reformës zgjedhore, nëse ajo do të miratohet, por problemi është që nga pikpamja politike Basha është i ndërgjegjshëm që në mbështetja në popull për të nuk është sa mbështetja e Berishës, e Ramës ose e faktorëve të tjerë. Pra unë besoj që Basha do të kënaqet, do të ishte i kënaqur nëse ai arrin në një farë mënyre të hedhë nga froni i opozitës Sali Berishën, gjë që në rrethat aktuale duket një utopi dhe duket e pamundur. Por sigurisht ai nuk po sillet si një politikan i cili ka ambicie në një farë mënyre për të qenë kryetari i partisë të madhe ose kryetar nesër pas nesër një kryeministër. Pra sot për sot zoti Basha po sillet si kryetari një partie të vogël, pra i vetëdijshëm për këtë. Pastaj se sa kjo strategji, po themi, kjo ide do të shëndrojë apo do të rezultojë produktive, mbetet për të parë rezultatin e zgjedhjeve të ardhshme. Por deri tani sigurisht nuk është shpredhëzënse për Partinë Demokratike Zyrtare kjo mënyrë sjellje e liderit saj. Redi, si ke parë qëndrimin e Lulzim Bashës për qëndruar hapa larg opozitës së bashkuar, të paktën gjatë ditëve të fundit, e kemi dëgjuar të artikuluar opozita e bashkuar dhe po punohet për këtë. Zotin Basha e konkuronte Sali Berisha dhe kur nuk pretendonte të ishte kryetari i Partisë Demokratike, pra kishin rolet e përcaktuara. Në vend që të bëjë opozitë zoti Bashën, këndvështrimin tim ka qasje pavarësisht se me retorik mban qëndrim dhe kundër pushtetit dhe Edi Ramës, por ka qasje të pastra në disa momente kryesisht në parlament, duke përdorur ato numra që kanë parlament për të miratuar ose kaluar disa interesa dhe ligje që ka qeveria. Kështu që zoti Basha dhe sot me këtë protest që në këndvështrimin tim dhe siç u tha dhe këtu që është një protest masive dhe mendojnë më masive që ka organizuar Partia Demokratike ose opozita në këto 10 vite në mendimin tim, por ka treguar edhe një herë tjetër që numrat flasin qartë që majoranca është zoti Berisha dhe grupi tjetër, pjesa tjetër e Partisë Demokratike, nuk mund të bësh atë midis pushtetit dhe opozitës, ose jo e opozitar, ose je me qeverisin. Dhe zoti Basha nuk ka arritur do t'a dalloj, është pasiv, nuk del as gjëkundi, nuk ka program të mirë fillt, nuk nxjerr asnjë alternativë për qeverisin, dhe bazohet në disa piketa të cilat tashmë janë stërhulluar, janë thënë shumë herë, dhe nuk e dim a do
ketë rezultat dhe në ato pikat cilat e i ka si kauza beteje. Qertë. Erd, marim opcionin që nuk do të ketë incidentet, pak të në protestuese tashmo janë shpërndarë. Ata do t'ikin në shtëpi, qëfar planesh duhet të ketë opozita për nesër? Qëfar do të ndodhi nesër në zgjimin e mëngjesit të nesër? Shiko, sigurisht që protestat janë një lloj demonstrim force, cilët synojnë të ngasmojnë nervin e të qytetarëve në tërsi, por patjetër synojnë edhe të mobilizojnë në farë mënyrë mbështetësit për të qenë më afër partisë, po themi, për të treguar po ashtu pse jo edhe faktorin ndërkombëtar që opozita e bashkuar është një faktor politik për të llogaritur, sepse kemi parë se kjo është vënë në dyshim gjatë muajve ose gjatë viteve të fundit. Pra sigurisht që edhe un pata rastin mbrëm edhe ta pyes zotin Bardhi për këtë, pra edhe ai është i ndërgjeshëm dhe orator të tjerë ose drejtues të tjerë të opozitës janë ndërgjeshëm që nuk është se data 21 shkurt nuk është se do të sjellë në ndryshim për pozicionimin e Partisë Demokratike në politikën shqiptare, por nga ana tjetër ne kemi hyrë në një vit elektoral, në një farë mënyre, pra opozita është e destinuar të mos jetë pasive dhe të bëjë luftën dhe betejën e saj politike në çdo drejtim. Ne kemi parë që aktualisht po zhvillohet beteja parlamentare në një farë mënyre ku deputetët ose përfaqësuesit e Partisë Demokratike të opozitës kanë vendosur në një farë mënyrë të bllokojnë jetën parlamentare duke kërkuar opsionet hetimore ose disa drejta tjera të cilët ja jep dhe kushtetuta. Kemi parë që përfaqësues të Partisë Demokratike po bëjnë takime, të pak në ditët e fundit kanë bërë takime në Shqipëri me qytetarë të ndryshëm për organizimin e kësaj proteste. Duhet të kuptojmë që rruga e opozitës deri në zgjedhjet e ardhshme parlamentare është një malore e vështirë. Pra ka sigurisht që nuk është e kollajt, nuk është e lehtë që ti të jesh i konkurrueshëm në zgjedhje, të synosh fitore, ndërkohë që kryetari i partisë tënde gjendet në arrest shtëpie. Nuk është e lehtë për një formacion politik që kryetari të jetë në arrest shtëpie, por edhe i dyshuar për korrupsion pasiv, siç është zoti Berisha, i dyshuar për korrupsion, sepse nuk është komode edhe për përfaqësuesit e Partisë Demokratike të shkojnë në popull, të kritikojnë Ramën, të kërkojnë votën, ndërkohë që kryetari i tyre dyshohet për korrupsion. Pra, ky përmend vetëm disa elementë, mund të përmend patjetër përçarjen dhe mungesën e unifikimit, po themi total, të opozitës, sepse pavarësisht se çdo kush ka drejtë të ketë në po themi partinë e tij dhe të provojë veten pa hyrë në një koalicion, ne e dimë që kushtetuta dhe kodi aktual zgjedhor imponon ose favorizon, le ta themi kështu, koalicionet që kanë një listë unifikuar. Ne e pamë zgjedhjet e kaluara, PD-ja dhe LSI-ja dolën në lista të ndara dhe kjo rezultoi në një disfat totale, sidomos për LSI-në, e cila dogji në një farë mënyrë gjithë ato vota dhe çoi në parlament vetëm 4 deputet. Pra mungesa e bashës, po themi, në këtë kamp të unifikuar opozitar, por ndoshta dhe faktorëve të tjerë, siç është paralajmëruar e zotit Dashamir Shehi dhe ndoshta dhe e zotit Shpëtim Idrizi, patjetër që do ta penalizojë opozitën në zgjedhjet e ardhshme. E quajtë amalore për gjithë këto faktor, por kjo nuk do të thotë që opozita duhet të jetë dekurajuar, sepse me sa pam edhe nga pjesëmarrja masive dhe konsiderueshme në protestën e sotme, sigurisht që faktorët opozitar këtu janë ose populli opozitar është ende i gjallë, ka mjaft pakënaqësi, pra në një farë mënyre ka mundësi që gjithë kjo pakënaqësi ndaj ose lodhje, ndoshta më shumë ndaj qeverisë dhe qeverisjes në tërsi, të përkthehet në vota dhe në mandate parlamentare në zgjedhjet e ardhshme. Edhe një pyetje fundit dhe mbyllim komunikimin së bashku, sepse keni një agjent të ngjeshur edhe me punë, a është përdorur simbolika e 33 viteve më përpara për të mbajtur kjo protest në të njëjtën ditë? Në gjykimin tuaj? Po, kjo nuk është e fshehtë, domethënë vetë zoti Berisha por edhe të tjerët kanë thënë që ne po e mbajmë këtë protest pikërisht në një formë në simbolike në 33 vjetorin e rrëzimit të monumentit të diktatorit Enver Hoxha, edhe vetë zoti Berisha në fjalimin e tij të sotëm, pra, para protestuesve përdori si metaforë që kemi po themi diktatorin e vjetër dhe synojmë të rrëzojmë diktatorin e ri, siç e quajti ai Edi Ramën.
rruga do tjetë pa tjetër e vështirë, por Zoti Berisha ka treguar po të një vullnetin dhe ambicien politike për që naty, sepse ne kemi parë gjatë vite, muajve ose viteve të fundit, edhe ambicia politike në një farë mënyrë është e rëndësishme për të ecur përpara. Nuk dua të nominoj tani njerëz, por mjaftë figura të spikatura të opozitës, Partisë Demokratike të opozitës gjatë muajve ose gjatë viteve të fundit, kanë zgjedhur të talën, të braktisin në një farë mënyrë betejën opozitare duke braktisur opozitën, duke braktisur politikën, disa prej tyre kanë lënë, kanë dorëzuar mandatin e deputetit, janë rikthyer profesioneve të vjetra, disa janë rikthyer profesioneve të vjetra, të reja, më falin, ndërkohë që disa të tjerë ose disa të tjera brenda parlamentit kanë vendosur të mos bëjnë opozitë, por kanë vendosur të presin dhe të thjesht të konsumojnë mandatin e tyre. Pra, në këtë pikë pamje, një lajm i mirë për opozitën, mes disa ose shumë lajmeve të këqija, është fakti që Berisha e ka, po themi, ambicien personale, politike dhe energjin, me sa duket, për ta drejtuar opozitën e bashkuar drejt zgjedhjeve të ardhshme. Sigurisht që ka shumë për të bërë, duhet paraqitur një program elektoral i cili tjetë i besueshëm për shqiptarët, duhet paraqitur një trup elektorale, pra ka rëndësi patjetër edhe hartimi i listës së kandidatëve për deputet, të cilët mos jenë thjesht, po themi, besnik të Berishës, por të jenë njerëz cilët gëzojnë mbështetje në popull. Sigurisht elementi primareve që ne kemi parë që opozita ka futur gjatë viteve të fundit është pozitiv, sepse ti në një farë mënyrë lexon po themi mendimin qytetar dhe përkthen atë pastaj në përfaqësues politik. Pra ka element pozitiv dhe negativ, por sigurisht që përgjegjësia kryesore bie mbi Berishën dhe leadershipin e opozitës bashkuar për ta bërë opozitën kompetitive dhe për të qenë, po themi, rival të denjë të Partisë Socialiste. Pastaj, nëse kjo do të jetë ose jo e mjaftueshme për të ardhur në pushtet, sepse në fund fundit çdo parti politike është dhe organizatë politike nuk ka si qëllim vetvete të qëndrojë në opozitë ose të ekzistojë, por ka pushtetin, këtë pastaj do ta thot vota e shqiptarëve në pranverën e vitit 2025. E qartë, Erlund, falenderoj për këtë koment të ditës së sotme në Panorama Televizion. Falenderoj. Ndërsa bisedën do e vazhdojmë Redi së bashku, a ka në qykim